Seç morra rrugën të bëj një udhëtim të bukur. Një udhëtim që do më mbushte shpirtin dhe zemrën për plot vullnet për jetë. Një udhëtim ku përveç oksigjenit të pastër do të merrja edhe shumë gjëra pozitive. Në ëndër më paraqet gjyshja, e cila nuk jeton më, dhe me lot në sy më tha: "Bia ime, sa na ke harruar? Ka kohë që nuk e qenë tek ne në fshat. S'të pëlqen më fshati? S'të pëlqen jeta në fshat? Pse kështu bia ime? A e din se ditët më të bukura të fëmijërisë i kalove pikërisht në fshat, kur u zgjova në mëngjes, edhe pse e dija se nuk do t'i takoja më gjyshin dhe gjyshin në fshat, dhe dajallarët që tani më ishin shpërngulur nga fshati. Njëri kishte marrë rrugën e gurbetit dhe jeton në Itali, ndërsa tjetri jeton në Shkop. Prap se prap vendosa të nisem për në fshat, me dy qëllime. Njëri për t'ja përmbushur dëshirën gjyshes, që prej në atë botë më kërkoj, dhe qëllimi i dytë ishte të kënaqesha me bukurinë e fshatit dhe me gjallërinë që çdo herë më mbushte shpirtin me vullnet për jetë. Rrugën e kalova emocionuar. Kisha ndjenjat e përzira. Nga njëra anë gëzohesha që pas sa shumë vitesh po e vizitoj fshatin, ku kisha kaluar shumë momente të bukura të fëmijërisë. Dhe nga tjetra anë isha e mërzitur, sepse e dija se nuk do të më pres gjyshja aty te pragu i shtëpisë. E ulur në pragun e derës, e cila kur kuptonte se po e vizitoja, tër ditën qëndronte aty, deri sa unë arrija dhe e përqafoja me gjithë forcën. Por si duket, ki udhëtim për mua të merr kahje tjetër, dhe se me të hyrë në fshat, gjërat filluan të ndryshojnë. Dhe se unë fillova të hutohem. Vallë jam në atë fshatin e bukur që unë e njihja, apo mos gabova rrugën, dhe kam hyrë në një fshat krejtësisht tjetër. Ç'po ndodh vallë? Tani me dhimbjen që nuk do t'i takoja gjyshoret, dhe se shtëpinë do t'a gjeja të boshatisur. E kisha të qartë, dhe se u përgatita të përballem me të. Por që të fshatin
do të shoh në gjendje të tillë, të tmerrshme. Asnjëherë nuk e kisha menduar, dhe se as në ëndër nuk më kishte paraqitur ndonjëherë. Fshati që dikur të mbushte me gjallëri, tani më ishte vdekur. Të gjitha shtëpitë ishin të braktisura dhe më nuk kishte asnjë njeri në fshat. Kur nuk ka njeri, normal që nuk mund të gjeja edhe delet e qengjat që kaloja shumë kohë duke luajtur në mesin e tyre. Dhe me blegërimat e tyre e bënin fshatin edhe më të bukur. Mungonin edhe të lehurat e qenve, edhe pse të njëherë rigosha nga ato zëra. Prap se prapa ato kishin porosin e qartë, se ky vend ka mbrojtje, dhe se për e gërsirat nuk do ketë vend në fshat. Do të thot ishte ndjenjë sigurisë. Fjalë që mi mësoj gjyshi për të më larguar frikën, që unë si voglushe e kisha kur për herë të parë do gjoja këto zëra. Sa mërzitesha kur i shikoja pyjet e shkatëruara, të prera, të djegura, nuk më ofronin më atë oksigjenin e pastër që t'i pastronte mushkërit, si kur të bëj një intervenim mjekësor dhe të largoj çdo gjë të keqe që ke thithur nga jeta e rënduar e qytetit. Edhe fluturat më nuk luanin ashtu, si që i kujtoja unë. Si duket, edhe ata ishin të mërzitura nga boshatisja e tërësishme e fshatit. Zëri i bukur i zogjve të malit i kishte ndryshuar melodin. Ata më nuk këndonin këngët e bukura të tyre, që për mua paraqitnin melodin më të bukur në botë. Por tani më duket se këndonin vetëm se melodi vajtuese dhe ishin të pikëlluar, sepse s'kishte më fëmijë që t'ju hedhnin copa buke dhe t'i bënin të lumtur. Momenti më i rënd për mua ishte kur pash shtëpin e gjyshërve të mi, e cila tani më ishte shkatruar dhe kishin ngelur vetëm se gërmadhat, dhe kishte humbur thuajse çdo shenjë që unë e kujtoja. Tentova ta gjej edhe pragun prej druri, ku më priste gjyshja, por e kot ishte mbuluar nga gorët dhe ishte e pamundur ta gjeja, që të paktën atë ta përqafoja. Ta do më hiqte mallin e gjyshës time. Këtu ishte kulmi, nuk munda më t'i ndalja lotët, dhe fillova të qaj. Të bërtas në zotë lartë. Çka ndodhi me fshatin më të bukur? Ku mbeti gjallëria që unë e kujtoja? Ku mbetën livadhet e kullosat që unë mbusheshin me bagëti? Dhe ishte fshati më i bukur në botë. E sot ishte bërë në fshatin më të tmerrshëm, që vërtet frikësohesha.
edhe ditën të kaloj aty pari, e lere më të zëjnat aty. Përse o njerës ja këthijet shpinë në fshatrave? Përse po i bini dhe i rat me këmbë të mirave, dhe jemi mbledhur në për qytete, duke jetuar në ajrin e shkatëruar dhe duke ngrënë produkte që janë përplot sëmundje, dhe se faktet janë shumë shqetësuese. Çdo ditë e më shumë të sëmundë dhe çdo ditë e më shumë vdekje të personave më të rinj. Tani në përfundim e kuptova ëndrrën. Përse gjyshja ishte mërzitur? Jo pse unë nuk e kisha vizituar, po lotët e saj kishin një dhimbje tjetër. Dhimbjen e shkatërimit dhe boshatisjes së fshatit, i cili dikur ishte përplot pyje, livadhe, llosa, kafsh dhe çdo gjë tjetër të bukur. Tani më ishte mbushur përplot me gërmava dhe kishte ngelur streh e ndonjë kafshi të ikë.